mbrëma të nderuar shikues, mirë se po takohemi me emisionin Fakt këtu në televizionin Kosova Channel. Me qenë se jemi në fushat parazgjedhore për balotazhin e 1 dhjetorit, të ftuar për të bashkëbiseduar kemi kandidatin e Aleancës Kosova e Re Degano Mitrovic, pra për kryetar të komunës, zotëri Agim Batiri. Mirë mbrëma, mirë se keni ardhur. Mirë mbrëma, mirë se jeni. Zoti Batiri, kësaj radhe keni vetëm një kundërkandidat. Dhe të më thënë keni kaluar fazën e parë, jeni në balotazh me 1 dhjetor. Më thoni pse qytetarët e Mitrovicës duhet t'ju votojnë juve dhe jo kundër kandidatin tuaj? Qytetarët e Mitrovicës mas pari përshëndes të gjithë dhe ju uroj sukses me 1 dhjetor, që të zgjidhin më të mirin. Sigurisht që më i miri jam unë, për arsye se plani im, vizioni im, vullneti im është shumë më i lartë se i kundërkandidatit tim. Kam një vizion të qartë, vizioni im, plani im, dëshira ime është për të ndihmu këtij populli dhe nuk mundem asnjë kandidat apo asnjë kryetar i komunës të ndihmon jo vetëm në Mitrovicë, po asnjë kandidat në gjithë komunat e Kosovës nuk ka plan më të fuqishëm se që kam unë për të ndihmuar popullit. Kjo është ajo që mua me jap shpresë, me jap vullnet që të jam i pari i komunës dhe sigurisht që qytetarët e komunës me ardhen time në krye të komunës do të jenë për këto 4 vite më të privilegjuarit jo vetëm në Kosovë, po në gjithë rajonin. Po, çfarë është ajo që ju dallon më konkretisht juve prej kundërkandidatit ose kryetarëve të tjerë të komunave? Ju e dini që unë nuk kam marrë për të kandiduar, por marrë për të investuar. Dhe unë jam një njeri i biznesit, jam një investitor potencial që kam qenë për të investuar, tash jam kandidat për kryetar të komunës, kam partner të fuqishëm cilët janë me mua dhe kompanitë të cilat do të fillojnë në Mitrovicë për të punësuar këtë popullat të cilat mbet në çdo formë në mënyrë më të vrasht, më dallojnë shumë nga kundërkandidatë im që s'ka program dhe programi i tij bazohet vetëm në zhvillimin e asaj të cilët e ka buxheti komunal dhe buxheti komunal është shumë i varfër për të ndihmuar këtij populli. Po, i përmendët partnerët e koalicionit, pastaj firmat që ju i posedoni në botën e jashtme, por ato janë kontestuar nga partia kundërshtare. Çfarë mund të thoni për këtë? Kjo është për më të tarë keq, që njerëzit e tillë mendojnë ndryshe dhe jetë merren me të pavërteta. Kompanitë e mia janë shumë të fuqishme, e kanë vetëm licencë që mundin të plasojnë të produkte cilat po duam i bëra në Kosovë dhe kjo nuk ka asgjë të bëjë me kompanitë e mia, se kompanitë e mia vetëm e bëjnë shitjen, plasimin e tregut evropian, kurse ato që do të ndodhen në Mitrovicë janë ato të cilat bëjnë prodhimin. Unë nuk e kam fabrikën e prodhimit në Holand, po e kam fabrikën e shitjes dhe plasimit. Dhe këto të cilat e vinë në Kosovë, to janë ato të prodhimit dhe prodhimi do të bëhet ato dhe ju e dini se për kompanitë e mia të cilat e bëjnë plasimin e këtyre produkteve janë përmi 32.000 punëtorë në Azi dhe unë tash e bëj plasimin nga Azia, e bëj importin nga Azia dhe plasoj në tregun evropian, taj do t'i kthejmë në Kosovës dhe unë kam partner të fuqishëm, të cilët ju e keni pa dhe para disa ditëve të cilët kanë ardhur në Kosovë dhe ne i kemi hapur kompanitë të zbashku me te dhe ata janë të gatshëm të investojnë këtu. Po, i keni përmendur makineritë që janë duke pritur në Selanik, çfarë do të bëhet me to, kanë për të ardhur apo si qëndron puna? Ju e dini se që 13 janë të prit në Selanik, të cilat janë ardhur nga Korea dhe nga Japonia, por fatbarësisht sot janë liruar dhe sonte dikur vonë do të hinë në Kosovë. Po, në Mitrovicë të gjitha është paraparë që të përqendrohen? Po, pikërisht në Mitrovicë, por në vend që tani të vendosen në kompanitë të cilat unë jam marrë për të investuar dhe të zotë javni jam drejtuar që të më huazan një tokë për të investuar dhe taj të fabrikat ishin ngrit dhe ato ishin fut në fabrika fatkesisht ato tash duhet vendosur në depo në Mitrovicë dhe të fillon puna mas 1 dhjetori të ndërtohen fabrikat dhe të futen në fabrika këto makineri dhe të fillohet puna e mbar me punëtor
të ndershëm të punohet përpara. Po, në qoftë se ju do t'jeni në krye të komunës, kjo do të ndodhë domethënë në Mitrovic, apo jo, pas 1 dhjetorit, në të kundërtën? Në të kundërtën, ju e dini se unë kompleni tokë 36 hektarë në Levante e Prishtinës, dhe ati sigurisht do t'i ndërtoj, dhe unë ju e dini se edhe atëherë kom thonë dhe tajt, po thamë se mua unë biznis planin të cilën më ka bo kompania me, fuqeshme që është Deloitte, e kom fut në program të biznisit edhe 7 autobus të cilët do të bajnë punëtorët nga Mitrovica dhe unë sigurisht do të punësoj punëtorët nga Mitrovica në gjitha format dhe sektorët të kompanisime. Me një fjalë, do të thënë ata për krahësit tuaj, prapë se prapë nuk do ju mbeteni borxh. Jo, absolutikisht jo. Po, mirë, zoti Batiri më thoni, cila është gjendja aktuale e qeverisjes në komunën e Mitrovicës? Si e shihni? Gjendja aktuale e komunës e Mitrovicës është në gjendje katastrofale. Në gjitha këndet, secilën tek qysh është më e keqe se shoqja. Dhe duke nisur nga arsimin, për shembull, nga shëndetësia, infrastruktura, papunësi, varfëri të skajshme, mos kujdesen e askujt, vetëm shkatërrim mënyrë totale, absolutikisht asnjëherë nuk e dije se cilën drejtim të drejtohem kësaj qeverisje me thonë që ke qeverisë mirë, e vetëm një, dashur të them një, fatbarësisht e kanë gjetë një mënyrë të mirë të njerëzve për të shtyrë mëdhej. Qatë programe kanë të mirë që të ndihmojnë njerëzve familjarëve tyre që njerëzit i varrosin pa para. Kurse asnjëherë nuk mendojnë për njerëzit që të lindin apo njerëzit që janë mbi tokë. Po, ju keni premtuar një qeverisje pa korrupsion, Mitrovica qyteti i parë në Kosovë pa korrupsion. Si do ta realizoni këtë? Shumë thjeshtë. Si kur kryetarit të është i pa korruptuar, nuk u të nësë kështë jetë i korruptuar. Ato pika merën, ato signale marën nga kreu. Dhe une nuk jë marrë të korruptuhëm, nuk jë marrë të plaskit, nuk jë marrë të gënjej, nuk jë marrë të pasuruhëm. Jë marrë thjesht, jë marrë me ndimu këti pople. Dhe e njeri që ka atë vullnet, atë dëshirë, atë sakrificë, për të ndihmu këti popull nuk mund me kanë korruptuar. Dhe gjithë qeveritarë të mi, cilët do t'i vinë nga të meje, do t'i jenë njerëz të përzgjedhur. Mu nuk më intereson njerëz të marrë nga politika. Absolutikisht. Nuk më interesojnë partitë politike. Më interesojnë njerëzit që dëshirojnë të punojnë, e dojnë këtë popullin, e kanë vullnetin, e kanë guximin, dhe sigurisht me ta do të shkojnë përpara. Për arsye se është ardhur koha që njëherë dhe përgjithmonë të ngritet digniteti këtij populli, të kthehet ai që ka pasur më parë dhe të kthehet në atë nivelin cilët ne dëshirojmë. Po, ju keni bërë koalicion me Lidhjen Demokratike të Kosovës, me të pavarurit e Mitrovicës dhe me disa subjekte të tjera politike këtu në Mitrovicë. Më thoni, sa përputhet programi juaj me të tyre dhe sa ka ndikuar programi tyre në fushatën në vazhdim? Në zhvillimin ekonomik është krejtësisht i përputhur me programin tim. Për arsye se edhe ata kanë një program zhvillimit ekonomik, meqense nuk i ka pas strukturën tamam të ndihmojnë buxhetin edhe partnerët të cilët do të investojnë se, dëgja, nuk mund të jetë asnjë komunë, nuk do të jetë në perspektivë nëse nuk hinë njerëzit nga jashtë të punojnë, të investojnë. Investimet e huaja ne duhet natën e ditën me andrua, se kur do të vinë dhe të dalëm diell, çdo investitori që do me investuar. Investimi i gjithë atyre që dëshirojnë brenda dhe jashtë të investohet, duhet vetëm një të kenë, të garantohet investimi. Mos korruptohen njerëz dhe të kërkojnë haraqe ndryshme, por të jenë njerëz të ndërgjegjshëm dhe të presin ata me gjitha pajisjet që duhet nga komuna të merë dhe të garantohet investimi i sigurt. Po, nga ana tjetër, edhe një pjesë e AK-s thuhet se ju është bashkuar, është fjala për shumë veta, si qëndron, sepse është folur që janë 2-3 veta në pyetje. Jo, absolutikisht jo. Ata janë 2-3 veta cilat janë në koalicion me PDK-n, kurse ne kemi gjithë e në ndekët janë të ku bashkangjitur edhe fuqishëm të ku përkrahur dhe çdo ditë kam
kam përkrahje për tyne dhe ju e patë dhe tarit janë kam për mi 13 në ndekë që në kam bashkanëgjit neve. Kurse ata të cilat ju kanë bashkanëgjit zotit am ne, janë 13 krejtë. Po, në takime me qytetarët, vrehet edhe ardhje e elektoratit të LDK-s dhe të partive tjera që i keni partner koalicioni? Po, gjithë. Unë me thonë të vërtetën prej koalicionit, unë i kumë prej vetëm elektoratin e këtyne partive që mu kam bashkanëgjit, dhe disa që janë në heshtje, por janë duke me përkrah fuqishëm edhe vetë vendosja. Po, në rregull, keni premtuar një revolucion ekonomik, me qenë se kjo është pika më e ndjeshme në qytet, si do ta realizoni këtë? Zhvillimi ekonomik për mua është primar, dhe ato do të bëj një revolucion të fuqishëm që do të mojnë 50 vjetë mend populli i Mitrovicës. Për arsye se është koha për të ndryshuar gjendjen. Është koha për arsye se gjendja aktuale është shumë e rëndë, shumë e vështirë. Besoni që unë jam shkone për shumë vende dhe kom qajsuar të mia duke parë kushtet e rënda, duke parë lotin e nënave në përfaqet e tyre që s'kanë fëmijëve bukë t'ju japën. Dhe kur më u drejteshin mua besa, ka ishin ata, ka ishane, po jam i pafuqishëm derisa të marr postën, po do të marr postën do të shihni se kush ka në marrë në Mitrovicë, nuk do të kanë askush. Do të bëj zhvillimin ekonomik me partnerët e mi, me partnerët e mi, duke ju siguruar gjithë partnerëve, dhe ato jashtë partnerëve të cilët dëshirojnë të investojnë në Kosovë, në Mitrovicë pikërisht. Do të bëj gjithçka që është e mundur që u thash edhe herë, t'ja u garantoj investimet dhe t'ju jap lehtësira në gjitha fushat. Edhe këtu bizneset të cilat janë tanit, nuk janë të pakta, janë 2200, dhe aty do t'ju mundsoj gjithçka që është në duarën time, sepse vetëm biznesi mund të kthen një gjendje ndryshe në Kosovë. Aktualisht, si shndron gjendja me bizneset? Gjendja është para kollapsit. Askush nuk është i kënaqur me gjendjen e tanishme. Merrem me mend, janë disa kompani të cilat janë këtu në Mitrovicë dhe asnjëherë komuna nuk ju ka dhënë punë. I marrin njerëzit kompanit nga jashtë Mitrovicës dhe punojnë këtu. Besoni as punëtorë që vinë nga jashtë nuk hajnë bukë në Mitrovicë. Merrem me mend këtë. Dhe kjo nuk do të lejohet në të ardhmen. Do të punojnë njerëzit mas pari të Mitrovicës. Do të punojnë kompanit të cilat janë ekzistuese në Mitrovicë. Dhe nëse na kena nevojë për më shumë do t'i marrë me jashtë. Nuk jam kundër të merrem me jashtë, po mas pari duhet pastruar aborri jonë. Dhe ata duhet punësuar. Besoni ju se në për visat larta të shalës ju shkon njerëz jashtë Mitrovicës për të punësuar atje, kurse njerëzit të cilët shalës janë duke si shëtitur me magjistratura në për rrugë. A ka më vështirë një jetë se njerëz të cilët e kryen shkollimin edhe magjistrojnë dhe të kërkojnë vend me të nxjerrshëm për me hisi kamarjer, cili popull e dëron ka, veç ky popull, se ky popull mësu me të keqen, po tarit i ka dal aja pije cila e kanë zonë deri me tanit, dhe tash i ka qilë sytë dhe ju do të sheni me ne dhe torë, se si ma gjitha ne që kemi program, me gjitha gjasat, dhe llogaritë që kena, ne jeni 76% fitus. Po, zoti Batiri, keni pasur takime edhe me studentët me që i përmendët të rinjt, me studentët Mitrovicas, cili është disponimi tyre karshi programit tuaj? Studentët janë krenaria jonë. Ju e dini që në rrugën ja kom dhënë studentëve. Dhe i kom premtuar atyre se do të bëj gjithçka që është e mundur të dojnë një fond veçantë për ta, për t'ju dhënë aty një bursa, do të kenë edhe kredi. Por sigurisht do të ketë, në planin tim do të ketë edhe rrugë falas për në Prishtinë. Do të lidhi me një kompani e cila bën transportin e tyre falase, sepse studentët kanë nevojë për t'ju ndihmuar. Po, për punësimin e tyre ka të profileve të ndryshme, do të garantohet punë për të gjithë në Mitrovicë apo Sigurisht, po gjitha profileve, për arsye se kompanitë të cilat do të ngriten këto, do të kërkojnë gjitha profileve. Besa edhe do të bëjnë shkolla profesionale për te, se ne dim që 3 vjetë gjithë cila kompani cila vjen këtu tani të instalohet, e kena të garantum
që njerëzit prej atje të vinë këtu dhe të mësojnë njerëzit këtu që të punojnë. I kemi të garantuar prodhimin 3 vjet prej tyne, po mas 3 vjet do të merrem ne me ta. Prandaj njerëz do të specializojmë në gjitha sferat që gjitha fabrikat që do të ndërtohen këtu do të mbaren nga vetë Mitrovicasit. Po, e përmendët pagën që do të jep në shfrytëzim, po ashtu keni thënë edhe makinën tuaj? Po. Qëndron ende kjo? Po, jashtëzakonisht në njëherë flasni që në slas normal. Pagën po, edhe makinën të japi shoqatë të dalën nga lufta, për arsye se ju e dini që me gjakun e tyne sot jeni të lirë. Dhe ata do t'i përkraj fuqishëm. Po, mirë, flasim pak për arsimin në komunën e Mitrovicës. Cila është gjendja, si shihni ju? Arsimi në gjendjen taneshme ju e dini se është shumë e rëndë nga aspekti profesional. Gjithë thuja 92%, 95% dikon është drejtarët janë gjithë partjak, një partije. Dhe si të futet në arsim politika, aty nuk ka edukim, nuk ka përparim. Dhe une këtë në të ardhmen do të zblokaj këtë situatë. Unë thash, nuk do të qëqaj cilës parti, nuk guxan asnjë njeri në komunë apo në për institucione shtetërore të punojnë në partinë. Jashtë partije nuk më intereson se kush me cilës parti është. Hinë në komunë është njeri qytetarëve dhe ai ka punu për qytetarë. Edhe në shkolla, çdo drejtar, çdo arsimtar, çdo profesor ka me qenë njeri i arsimit, jo njeri politik. Po, ndoshta postet ndahen ndonjëherë si shpërblim, themi për përkrajen që ju japin? Absolutikisht kur. Asnjë njeri deri më tanit unë si kam thënë se do të shpërblesh me këtë me këtë. Do të kërkojmë njerëz më të mirë të mundshëm, dhe ata do t'i gjajmë dhe do t'i vendosim vendin e duhur. Dhe atë nuk e kam asnjë lloj dyshimi. Nuk i premtoj askujt në jetën time si kam premtuar që sot bësh ti për mua për nesër. Unë do të bëj për gjithë, do të punoj për gjithë, i marr për gjithë. Po, me që i përmendëm arsimin, në për shkolla siguria shpeshherë është vënë në pikë pyetje. Keni njohuri për këtë dhe çfarë mund të bëhet që nxënësit tanë, fëmijët tanë ndjehen më të sigurt? Sigurisht që ku nuk ka disiplinë. Ku nuk ka disiplinë dhe rand, sigurisht është allaja që vjen të pasiguria. Por nëse ka rand dhe qetësi, pse s'bëhet në Holandë? Pse s'bëhet në shtete tjera? Por në Mitrovicë? Jo, për arsye se total procesi është i çrregulluar. Dhe ai duhet një herë për gjithmonë të dije se njerëzit shpeshherë shumë profesor nuk vinë në një orë dhe ata nxënësit dalin dhe kanë pauzë që së ardhë profesorit tyre, sigurisht do të sillnin probleme dhe sillnin edhe pasiguri. Por nëse një drejtar, një menaxher i shkollës do të jetë aktiv, do të jetë i përkushtuar në arsim. Besoj se s'ka më pas asnjë problem, as për siguri, as për asgjë. Po, të flasim pak për shëndetësinë. Cila është gjendja aktualisht? Shëndetësia, ju e dini se çfarë gjendje është shëndetësia, është në mënyrë më të keqe të mundshme. Për arsye se njerëzit nuk mundën të marrën një infuzion falazi. Nuk ka asnjë mjet, nuk ka asnjë barn që japet gratis. Besoni në për pika të ambulantave të cilat janë në për fshatra të ndryshme, ai paguhet të torë dhe ai vjen vetëm një orë dhe përfundon. Në të ardhmen jo. Në të ardhmen ka me qenë strikt. 8 orë, qëse është nevojë edhe 24 orë ka me punu çdo ambulant, ku do që t'jenë. Dhe do të dahen mjete se për ato kronik dhe për shumë njerëz që nuk kanë dhe kanë certifikatën që janë në gjendje sociale, do të kenë gratis gjitha gratis. Po, nga ana tjetër, me që përmendëm çështjet sociale, numër të madh familjeve ka pra që marrin asistencë sociale dhe jetojnë kushte të rënda në varfëri ekstreme. Çfarë do të bëhet me këto kategori? Në spari, ju thash, kompanitë që do të ndërtohen në Mitrovicë, prioritar do të jenë ata të gjendje sociale.
Dhe me largimin e tyre nga gjendja sociale, sigurisht edhe buxheti i komunës do të jetë nuk do të jetë obligueshëm për ta. Dhe sigurisht do të kemi hapësirë që atë buxhet të dojmë në gjendje tjera, në vende tjera, të cilat është masë e nevojshme. Dhe kjo është ajo që do ndodhë. Po. Flasim për infrastrukturën, gjendja në qytet si qëndron dhe në fshatra? Gjendja në qytet, jo shirë qendrën në Mitrovicës, shpesh herë shkoj në Zibavej dhe shoh gjendjen aktuale cila është në Mitrovicës. Une me infrastrukturë do të jem shumë i kujdesshëm. Do të bëj planën jo hak-huk që shëbojnë këta, po do të bëj planën për 50 vite. Dhe ai plan do të jetë shumë i fuqishëm, do të thotë nën tokë dhe mbi tokë. Dhe gjitha vendet dhe fshatrat dhe lagjet do të kenë ndriçim. Do të kenë ndriçim, do të kenë vend ku shëtiten edhe pleqt, edhe cërinjet, do të ketë, jo do të shënë vetë. Po, sa i përket infrastrukturës, rrugët këtyre ditëve, sidomos që ka rënë bora, janë bllokuar dhe qarkullimi domethënë është vështirësuar, sidomos në fshatrat e rajonit të Shalës. Keni shkuar, i keni parë këtyre ditëve? Jeni në njohuri me gjendjen? Vetë fakti se une, edhe pa borë, po bëj 25 minuta marrë deri në qendër. Prej njerëzve të pandërdecën që i kanë qitë rrathët në Mitrovicë dhe cilët i kanë bllokuar totale, ka bërë në kollaps udhëtimin në gjendje më të rëndë, më shumë. Sa kilometra është, nuk i ka 2 kilometra qendër prej hymës në qytet deri në dalje. 2 kilometra duhet me bërë 25 minuta. Kjo është në gjendje katastrofale. Kurse nga aspekti i pastrimit, sigurisht në termen nuk do të ketë se ne do të marrëm gjitha masat. Besoni do të marrëm gjitha masat me një profesionale. Dhe ata njerëz që të kanë përgjegjës, jashtë përgjegjës për të mbajt rrugat kanë mi majt ose do të jeket licenca dhe do të ketë qesëm që të kanë. Po nga ana tjetër, nxënësit e atyre fshatrave që vijojnë mësimin në qytet ose në shkolla të tjera, meqense se në fshatrat e tyre nuk i mundësohet një gjë e tillë, shpeshherë udhtojnë edhe në këmbë dhe nuk ka një orar të rregullt të kombibusëve që i bartin. Si do të rregullohet kjo çështje? Por ndëgja, unë kam qenë në këtë shkollën të cilën është për njerëzit që janë të natyrës pak më ndryshe, hindukos. Dhe besoni ju që njerëzit nga Shala i bin ata njerëz në shkollë speciale që është këtu, dhe ngarkohen sikur kafsh, beso sikur kafsh në kom folë dhe me prendë të të dëshim një nalë krejt, për arsye se një kombi i cili paguat prej Bajgorës paguat 1.200 euro, llogaritë 1.200 euro, dhe ai nuk është as gjendje teknike, absolutikisht nuk është në gjendje të rregull, dhe ngarkon ka 16-17 nxënësa. Kurse ata njerëz janë të paftë, ata njerëz do të pasë edhe një njeri edukatorat të cilët do të mbanë me rendin dhe sigurisht të ardhmen nuk do të ketë aja. Për arsye se një kombi me 1.200 euro në me i morë 2 kombi me njërë profesionalit i bi poshtë ma të smem cilën, nuk e di se kusha ka ba të smem veç, aja drejtori shkollës më ka thonë që i paguaj 1.200 euro. Mirë, të flasim pak edhe për gjendjen në qytet mbi ndërtimet, pastaj vetura, vende pa vend, sigurisht edhe kjo është një breng. Për mbi ndërtimet, ju e dini që shumë ndërtesa që në marrua, më di sa unë në këtë proces, është dikon 4 katëshët. Dhe tanit janë bëha mbi ndërtime dhe nuk i prej askush, janë të lirë, nuk e di se ku dhe me lejen në kujna a i qëndron i lirshëm, dhe sigurisht ne do të marrëm masat fuqishme. Po, sa i përket parkingjeve të pamjaftueshme? Ne kemi planin e parkingjeve, ju e dini që ne kam një plan të parkingjeve, e cila do të bëhet në Mitrovicë, dhe ai plan i parkingjeve do të jetë në 2 parkingje do të jenë jashtë Mitrovicës, do më në hymin e Mitrovicës, dhe njëre do të jetë në qendër të Mitrovicës.
do t'jetë shumë më i lirë ai që është jashtë Mitrovicës, për arsye se dëshiroj që komunikacioni të jetë i lirë, për arsye se është jashtë Mitrovicës dhe autobusat të cilat do të jenë 13 që do të përfshin gjithë Mitrovicën dhe shafrat për rreth, do të mundsojnë që dikon 70% e qarkullimit të mjeteve qarkulluese do të hjekën nga qyteti. Po, sa i përket parkimit vend parkingjeve të pamjaftueshme edhe taksistët e qytetit, keni parë gjendjen e tyre, ata që vinë nga Vushtria dhe këta që shkojnë në Vushtri e kanë një problem të tillë. Shumë problem kanë ata, po ne do të bisedojmë me ta, do të zgjidhim problemet në gjitha sferat, ne do të kanë vendin e posaçëm ku do të jenë ata të vendosur, dhe prej aty do të kenë linjat edhe për Prishtinë, edhe për Mitrovicë, edhe për Vushtri, edhe për Skënderaj, edhe për vende tjera. Do thotë do të kenë gjithësili do të ketë vendin e vetë se në cilën drejtim duhet me shkuar dhe popullata e qytetit do të drejtohet në ato vende, nëse ka me shku për Prishtinë, ka me ditë se ku është taksisat për Prishtinë, ku është për Vushtri, ku është për Skënderaj dhe ku janë këto urbane. Po, të flasim për trashëgimin pak, trashëgimin kulturore, ka një të tillë Mitrovica, objektet e ndryshme që janë të vjetra, i keni vizituar, cila është gjendja e tyre? Gjendja e tyre është katastrofale. Besoni se trashëgimia dhe vendet historike të cilat i duhen edhe duhet të ruhen sikur syri, sepse kemi të regu dikujna se dhe të kalurën se ka egzistuar edhe ky popull ka pas trashëgimi edhe ky popull dhe sot cila është ajo që të mundesh mi të regu diçka asnjëherë. Po, çfarë do të bëni ju? Sigurisht do të bëjmë sa në më të mirat mundshme. Unë do t'i marr profesionalistë që të dinë ato edhe do t'i bëjnë gjithë ato. Po, flasim pak edhe për gjendjen e ambientit. Mitrovica hyn në vendet më të ndotura. Sigurisht që po, për arsye se ne kemi vështirësi shumë mëdha nga aspekti për arsye se e kemi një teknologji të jashtë, cila është e trepçës, të cilat e kalon të pa implementume. Këto nuk varet nga komuna, po varet nga qendra. Dhe ne do të kërkojmë ato që të hjekun këto mbeturina dhe do të largohem sa më parë që është e mundshme, për ndryshe ne do të marrëm masa. Po, edhe për mbeturinat në qytet dhe deponit e mbeturinave? Mbeturinat në qytet janë vend dhe pa vend. Besoni ju se marrëja më e madhe dhe kuqja më e madhe në fytyrën time ka qenë kur ju marrëm investitor dhe e kom pa mbeturinat nëpër qytet. Dhe besoni desha me biseduar me investitorët duke i habitur të mos i pa ato për arsye se jo që më kush ke fytyra po trupi. Dhe kjo nuk do të na do të kemi kontener nën toksor, se cilat i kemi bërë gati dhe do të vendosemi gjitha ato mbeturinat që do të gjuhen në kontener nën tokë, edhe pastrimi do të jetë në nivelin më të lartë. Kjo është prioritare për mua sepse pastrimi, çdo njeri i cili vjen nga jashtë dhe shet që është në këtë gjendje nuk i ka me bisedu më mandena. Dhe ato kemi mundësinë, kemi fuqinë, ndaja nuk është të kostë shumë e madhe. Po, përmendet investitorët, po ndikon ajo që po shohin në vendin tonë, si po e shohin? Po, shiqon, ndosh, për investitorët për shembull, në një vend, në varfën siç është Kosova dhe Mitrovica, nuk qënë shumë pesh për shembull, se nuk është një fabrike ndërtuar me fuqishme për shembull, sepse aty duhet para, dhe ata e dinë se është vendi jo i zhvillimit dhe jo i kapitalit, por të shefsh shembull me shumë pak para, cilët mund me bo pastrimin e Mitrovicës, dhe e sheh ato që nuk e bën dhe njerëz nuk i japin rëndësi asaj që të pastrohet në një vend pastrimi dhe të sigurt, atë definitiv e sheh se ky popull nuk ka të ardhmë. Ky popull nuk mendon diçka për të mirën e këtij qyteti. Dhe unë shoh edhe për ndërtesa kur të hipi shkallëve ka gjithçka të këqija, kur të shmrana është xhenet.
kjo nuk do ndodhë ma, do të ketë një disciplinë edhe për qytetarët të vetësohen se mos t'i zgjujnë gjitha venda pa vend, po vetësohet. Besot që unë e marrë e shti në gjebë kur është në sport e gjujnë në atë sport. Po këtu s'ki asë sporta, që e mos keshti, dhe duhet me mundësu qytetarëve që të vetësohen, po edhe mundësin që ose e banë, për shembull, 5 minuta në gjebë nuk është problem, po që për 5 minuta do të me shkarku dikon. Po, flasim edhe për programin tuaj, ato pikat më të fuqishme në të cilat ju jeni fokusuar, është pra zhvillimi ekonomik, keni thënë për ndërtimin e fabrikës së qumshtit, apo si në rajonin e Shalës? Po, në rajonin e Shalës e kam një dhurat me adhon Shalanëve, për asyje se Shalanët i dua, sepse ju në tregua shumë besnik, gjitha proceset që kanë kaluar edhe para lufte dhe pas lufte, ata e kanë majtë një qëndrem. Edhe kemi bërësat i vendit të ndihmojmë. Po, jam në diskutime me një kompani më të fuqishme në Evropë, e cila vjen nga Holanda, është Camping, e cila është e qumshtit, dhe jemi duke biseduar me të, me dhe 25 orë do të nënshkruajmë një kontratë duke marrë brendin e tyre, dhe me brend tira do të veprojmë në Shalën e Bajgorës, ku do të bëhet një qumshtorje më e fuqishme në Ballkan, dhe prej aty do të thithet gjithë tombli i cili do të jetë qumshti, i cili do të jetë në tërë Kosovë edhe më jashtë, dhe me atë kompani ne do të krijojmë shumë vende pune, për arsye se është zinxhiri i firmave ndryshme që do ndodhë në për çdo shtëpi të Shalës së Bajgorës, deri edhe në Leposaveqe, cilët i kemi vllazëritorë atje, Caroj, Bistrisë dhe Kushtovë, dhe do të lidhet në zinxhir. Unë kam thonë se zhvillimi ekonomik do të bashkon Mitrovicën, do të bashkon gjithë popullin, se vetëm zhvillimi ekonomik e jo asgjë tjetër. Dhe gjitha frutet e vallit të cilat do të vinë në Shalën e Bajgorës, do të grumbullohen në një vend ku do bëhet një depo e madhe, dhe ato do të përdoren për jogurtat të ndryshme të cilat gjithë plasimi do të jetë në tregun evropian. Po, zoti Batiri, me qenë se jemi nga fundit, flasim pak për këto ditët e fushatës, janë të mjaftueshme 5 ditë, po ju mjaftojmë për të takuar me elektoratin? Apo nuk keni pasur shkputje nga fushata e kaluar? Dëgjani, ju dini që unë jam kyç vonë në politikë, dhe nështë nuk më kam mjaftuar sa do t'i preku gjitha ato viset dhe ato lagjet, por me gjitha te unë jam shumë i kënaqur, i falenderoj gjitha ata të cilët më kanë përkrahur dhe po përkrahojnë, i falenderoj gjitha ata të cilët mendojnë që bëhen ndryshime në këtë vend, dhe ajo duhet ndodhë. Unë jam shumë i relaksuar. Njerëzit shpejt e kanë kuptuar se unë qëllimi jem pse kom ardhur, dhe unë shpresoj shumë se do të jem fitues i bëndshëm. Është një përmbyllje e mirë, e mjaftueshme për ta përfunduar edhe këtë emision, nëse nuk do doni të shtonit edhe diçka. Sigurisht ka shumë për t'u thënë, por jo, vetëm kisha më thonë gjithë qytetarëve të Mitrovicës kudo që janë. I madh dhe i vogël prej moshës 80 deri në moshën 100 vjeçare, që të zgjohen dhe dalin në zgjedhje, le të japin votën kur e dojnë, po mos të jap dikush votën e dikuj, po të jap ai koncept, ai i cili e ka mendjen, e ka dëshirën, ai të shpreh dëshirën e jo dikush tjetër të bën vend dikuj. Edhe herë ftoj të gjithë të marrin pjesë dhe të japin votën atij që është më i miri. Faleminderit zoti Batiri, suksese, punë mban. Faleminderit edhe për ju, ju përshëndes. Shikues të nderuar, kaq kishim sa i përket bisedës me kandidatin e AKR-s për kryetar të Mitrovicës, zotëri Agim Batirin. Ne ju falenderojmë gjithëve për vëmendjen, takohemi sërish nesër, natën e mirë.